Tani dita e parë e stërvitjes tek Basanja, duket që e keni marrë me shumë dëshirë dhe shumë vrull. Realisht me shumë dëshirë. Është e vërtet, ana vrullin do ta shohim në vazhdim sepse nuk mund të flasim sot për vrull, mund të them jo me vrull, por me shumë seriozitet edhe me përkushtim, sepse kështu besoj se i ka marrë gjitha punët deri në këtë moment dhe kështu do të jetë edhe ky impenjim këtu. Një karrierë e gjatë e arbërshëtanit në disa skuadra në futboll moshës deri në nivele të larta. Aktualisht me Basanjen. Çfarë bëri përshtypje tek ftesa që u bëri presidenti Shimaj? Tashmë kam thënë më përpara edhe se ju është serioziteti me i cilin ka ndërtuar punën të dy njerëzit të cilët kontribuojnë tek kjo skuadër, si Ermir Shimaj, si Bernardin Kulla, ku gjykoj se i kanë deri në këtë momente kanë qenë shumë korrekt edhe besoj se në momentin që gjanat ndërtohen këtë formë janë të besueshme, gjë që kjo bën edhe që unë mos të kem hezitim për të bërë pjesë e këtij projekti që ne shpresojmë që nëpërmjet punës që do zhvillojmë ditë pas dite të jetë sa më suksesshëm. Sot dita e parë e stërvitjes, jeni i kënaqur me kontingjentin që patën, që e keni në dispozicion? Sigurisht jam i kënaqur, flasim vetëm për ditën e parë, padyshim që në ditën vazhdim ky grup do të kompletohet, nuk diskutohet, sepse ne do të shohim aty ku kena nevojë, gjë që kam marrë edhe garancinë nga drejtuesat për të pas lojtar me cilësi të mira, brenda mundësive dhe një gërshetim të mirë të lojtarëve, të ri me lojtarë me eksperiencë. Ku prisin më tepër të godisë në merkato? Fjala merkato është shumë e madhe ndoshta për këtë nivel, por gjykoj se ditë në vazhdim do të kena një ide edhe më të qartë në lidhje me formën e këtyre sportistëve që ne kena sot, ku ne do të shohim në vazhdimsi, edhe nëpërmjet neshëve miqësore, do shohim ku e kena më të nevojshme dhe besoj se në ato pika do të ndërhyjmë. Ka një objektiv arbërshëtani me Basanjën? Objektivi është që ne të punojmë me maksimumin e mundësive ditë mas ditet dhe nëse ne e bëjmë këtë, objektivi është lehtësisht i lexueshëm në fund. Pra nuk mund të kena një objektiv, kështu thjesht teorik, por objektivi i çdo trajneri dhe çdo skuadre besoj se është që të bëjnë maksimumin çdo ditë. Nëse ne e bëjmë maksimumin çdo ditë, besoj se pjesa tjetër është e arritshme. Sukses Arbër. Faleminderit.